Jemi rikthyer sërish në studio dhe tani do të flasim për arsim. Do të flasim për arsim, po për ato vajza të cilat janë të mbuluara, fillojnë shkollën, arrin deri në një nivel të caktuar dhe më pas për shkak të shamisë privohen nga e drejta, le të themi për shkak të paragjykimit për të vazhduar studimet e tjera, nivelin e shkollës së mesme dhe më pas shkollës së lartë dhe ngelen në këtë nivel. Ne do të flasim pas pak me një mësuese të cilën e kemi të ftuar në studio. Përshëndetje edhe mirëmëngjes. Mengjes. Shumë kënaqësi zënja Esmere Kola, por fillimisht do të ndjekim një inser përgatitur nga gazetarja jon Marsilda dhe rikthehemi në studio për të zhvilluar bisedën tonë. Çdo fëmijë ka të drejtë arsimohet. Ky është ligji i shkruar që i siguron çdo njeriu të drejtën e arsimit, por me sa duket në Shqipëri, kjo e drejtë shkelet. Vendosja e shamisë po i detyron shumë vajza të braktisin arsimin. Këtë probleme ngre dhe Elisa që për tu arsimuar ka zgjedhur privatin. Si ndihesh me pjesën që ke vendosur shami? Me fakt ndihem shumë mirë, nuk kam ndonjë problem për arsye pse e kam vënë shamin. Kam kam 3 muaj që e kam vënë shamin. Ka qenë një vit gati që e mendoja këtë pjesën e të vënies së shamis, nga që jam rritur edhe në një familje muslimane, mamin e kam të mbuluar gjithashtu. Çfarë viti je, për çfarë vazhdon studimet? Unë jam në klasë 12, maturante, në një gjimnaz privat. Pse ke zgjedhur të jesh në privat dhe jo në shtet? Dije më pak e paragjykuar se sa mund të isha në gjimnazet publike. A ke pasur ndonjë frikë që vendosja e shamis mund të të privonte nga shumë gjëra? Fakt frikë personale jo, po kisha shumë njerëz që më thoshin që po e vëre shamin, do të pengote ardhmja, do përfundosh në shtëpi, kanë gjithë këtë idenë që do rish pa punë, pa shkollë. A të ka ndodhur që mund të jesh paragjykuar? Shumë një paragjykim i madh, diskriminim jo, po shikimet janë që shikojnë ose shmangen paksa në autobuse. A të bëjnë të ndihesh keq, e distancuar? Pak mua personalisht nuk më bëjnë të ndihem keq, sepse shamin e kam vendosur me vullnetin dhe dëshirën time më të plotë. Kështu që ka pak njerëz që e kanë shumë problem këtë pjesën e paragjykimit, por njerëzit duhet të mësohen. A di ndonjë vajzë që është me shami por në shkollë publike në Tiranë? Unë kam plot shoqe me shami, por asnjë në shkollë publike, sepse po të shkon aty të ndiheshin dhe ato të paragjykuara. Nuk pranohen aq lehtë në shoqëri, edhe nga mësuesit gjithashtu. Unë kam qenë vetë në 9 vjeçare në shkollë publike, po asaj kohë kam qenë pa shami. Po mami ndërkohë, kur vinte për shembull takime me prindër, shikoja edhe reagimet e disa mësuesve, jo të gjithëve, edhe ideja që shikoj se kjo ka mamin me shami. A di ndonjë rast konkret të një vajze që është privuar që të shkojë në shkollë publike? Po, unë jo dhe shumë vajzat të tjera të cilat nuk shkollohen fare, vetëm se nuk pranohen për shkollë publike. Sipas ligjit lejohet, por është shumë larg. E thëna më të vërnë shumë larg. Unë di dhe raste të tilla si kanë ngelur disa vite pa shkollë derisa kanë mundsuar para për të shkuar në shkollë private. Jemi ndjekur insertin dhe jemi rikthyer sërish në studio me mësuese Esmere Kolën. Përshëndetje edhe një herë. Ju vetë kur e keni vendosur shamin? Unë e kam vendosur në 19 janar 2003. 2003. Keni qenë në shkollë në ato kohë apo jo, kishit përfunduar studimet? Jo, unë me thonë drejtën shamin e kam vendosur në vitin 2001, por për arsye duke qenë se në atë periudhë ndodhi një incident në shkollën e gjuhëve të huaja, disa vajza e shfaqën ritin simbolik duke vendosur shamin, dhe unë thjesht duke qenë që unë kisha edhe përplasje në familje, nuk është që kisha mbështetjen e familjes edhe mund ta bëja këtë hap, dhe nga ajo dëshira e madhe sepse ne rrjedhim nga një familje arsimtarëse. E kam hequr te dera e shkollës 2 vjet, jam futur në shkollë pa shami, dhe kur dilja ke dera e shkollës, vëllai im binjak më ndihmonte dhe rregulloja shamin dhe vazhdoja pastaj rrugën për në shtëpi. Pastaj vitin e fundit vendosa domethënë përfundimisht që ta vendosja shamin, por ka qenë gjova aty tek inserti që edhe me thënë drejtën dua ta shtjelloj 2 sekonda këtë gjë, që e përzihen shumë çështjen e ndjesisë me çështjen me zgjedhjen e shamisë. Për mendimin tim në institucionet, domethënë në institucione, po edhe në botë kuptimin e shqiptarëve musliman, duhet të rritet kjo përgjithësisht se kjo nuk është një ndjesi, por është një bindje, se po t'ishte për ndjesi, unë nuk do t'a vendosja kur, por është thjesht që unë kam krijuar një bindje për t'ju bindur urdhrave të Zotit, pra mbulesa është urdhër hynor, nuk është ndjesi, është zgjedhja ime. Sepse edhe unë kam shumë dëshirë të shfaq hiret e mia, por ka vendosur që hiret e mia t'i shfaq vetëm me ata njerëz të cilët krijuesi im më ka përcaktuar
dhe mi ka bërë do me thënë të pranueshme. Dua të ndalim pak të pjesa e arsimimit. Ju keni përfunduar studimet e larta për fizik dhe jeni profilizuar për mesuesi, por në fakt jepni mësim vetëm në mënyrë private. Pse kjo zgjedhje? Keni menduar që të aplikoni në një institucion shtetëror dhe të jepni mësim në një institucion shtetëror? Me të thonë drejtën, dëshire kam patur gjithmonë, përderisa unë kam studiuar në auditor të Universitetit Tiranës, dhe e kam patur dëshirë dhe pavarësisht që unë nuk kam qenë pjesë e stafit pedagogjik të shkollave të Tiranës, unë kam dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm dhe kam fakte konkrete, dhe me thënë që jo vetëm në rrafshin shkencor, por edhe në rrafshin psikologjik, pa e cënuar anën shpirtërore të nxënësit, dhe kam fakte konkrete për këtë, dhe kam nxënës që nëse do kishin prindrit e tyre frikë, që ndoshta shumica e tyre vajza janë, nga frika që prezenca e një mësuese në jetën private të tyre do t'i bënte që ata të kishin dëshirë të mbuloheshin ose mund të ndikonte. Kjo nuk ka ndikuar absolutisht, sepse kontrata ime e punës me këta prindër ka qenë thjesht informacion mësimdhënë dhe psikologjik që është pjesë e miratuar nga Ministria e Arsimit. Po pse nuk e aplikuar për në arsimin publik? Do me ndihesh e paragjykuar disi, apo nuk do të përballesh ndoshta me mësurat të cilët të shohin ndryshe? Çështja është jo se unë nuk kam dashur, një dëshirë e brendshme e kam patur, por kam gjetur mundësira të tjera fundja. Vërtet puna është për të zhvilluar profesionin, por mbi gjitha puna është për të siguruar mirëqenien ekonomike dhe unë kam gjetur mundësi të tjera dhe jam mjaftuar duke mos krijuar problematika të tjera. Ka pasur prindër apo nxënës të cilët ju kanë paragjykuar, kanë vlerësuar shumë pjesën profesionale tuaj, por kanë pasur këtë merakun që edhe ju e përmendët pak më parë. Ndoshta fëmijët do të ndikoheshin, vajzat do të ndikoheshin. Çështja e paragjykimit është një element që lind me njeriu. Me thënë, nuk mund t'i them dikujt që pse më paragjykon, sepse gjithë problemi është që paragjykimi të mos jetë në atë sferën që ndikon në cënimin e të drejtave të tjetrit. Por unë asnjëherë nuk e kam ndjerë veten paragjykuar, sepse unë nuk kam paragjykuar veten time. Dhe shpesh herë kam shprehur dhe në rrjetet sociale që më shumë ndihem e paragjykuar nga ata të cilët e mbrojnë Islamin sesa nga ata që e sulmojnë Islamin. Njihni vajza të cilët kanë dëshirë të arsimohen, por për shkak të paragjykimeve në shkolla nuk kanë mundësi dhe ndoshta nuk kanë mundësi që të shkojnë edhe në arsim privat, por të ndjekur aty ku terreni mund të jetë edhe më misor, le të them. Besoj ju flisni për familjet shqiptare muslimane dhe fëmijët e tyre. Që mund të kenë paragjykime edhe brenda familjes, pavarësisht se kanë një bindje personale dhe kanë vendosur. Çështja e arsimit në Islam është bazike. Në qoftë se muslimani nuk shkollohet, ai nuk është domethënë një kontribut as për veten e vet, as për familjen dhe as për shoqërinë ku jeton. Problemi është që prindërit musliman, duke mos patur mbështetjen e institucioneve, sepse shkollat shtetërore janë pjesë e institucioneve shtetërore, edhe pse me ligj ne na lejohet e drejtja shfaqja e riteve në sferën publike, në aktivitet gjatë punës. Problemi është që e kanë parë shumë vështirë të fitojnë këtë lloj betejë me institucionet, se nuk ka qenë me persona, domethënë ka qenë me institucionet. Dhe kanë zgjedhur këtë mënyrën. Nuk mendoj që ka prindër që s'duan t'i shkollojnë fëmijët e tyre. Jemi në shekullin 21, ata duan, por thjesht e kanë parë si betejë të humbur dhe kanë zgjedhur mënyra tjera duke shkuar në shkolla private, duke shpenzuar aq shumë që për mua është katastrofë të harxhosh që në klasë parë 1.000 euro. Jo, që në parashkollor 1.000 euro dhe vazhdon në një kohë deri në 5.000 euro. Në gjimnas, unë për veten time, për vajzat e mia, do doja që do kisha investuar vetëm për ndonjë PhD, por për një program arsimor që ofron shteti, unë do doja që vajzat e mia të... Në çfarë moshë ke vajza? 11 dhe 6. Dhe unë i kam pjesë të shkollës shtetërore dhe unë do kisha dashur që ashtu si që jam pjesë e këshillit të prindërve aty në shkollë dhe kontribojmë në fushën e mësimdhënies, sepse nuk është problemi thjesht ke mësuesi, është edhe ke prindi që duhet është ai trekëndshi në shkollë, prindër, nxënës. Do doja që vajza ime të vazhdonte aty. Dhe unë kam të mbulur, domethënë që fëmia im ashtu siç jam shkolluar unë aty, fëmia im duhet shkollohet aty. Pse? Sepse ne jemi shqiptar musliman, ne nuk jemi emigrant. Keni një mesazh për të gjitha ato vajza të cilët mund të jenë të mbuluar edhe na ndjekin në këto momente, por ndoshta edhe për prindërit e tyre, por edhe për shoqërinë, për të pranuar, të cilat mund të kenë shumë dëshirë të arsimohen, por ndoshta për shkak të paragjykimit frenohen dhe qëndrojnë në shtëpi, nuk vazhdojnë arsimin. Mesazhi për vajzat
është e para njerë që një femër e shkolluar është baza e një familje të shëndosh. Dhe ajo që unë i sugjeroj sot nxënësve të mi dhe femrave në përgjithësi është që duhet lexojnë. Në qoftë se ata nuk lexojnë, ato do të ndikohen nga element islamofobik dhe do arrin dhe do distancohen nga përballja me tjetuarit në publik. Pra, mungesa e leximit, e them kështu dhe është një konstatim, duke qenë se jam kontakt për ditë me nxënësit, mungesa e leximit te fëmijët musliman ka bërë që të krijojnë këto lloj elementesh. Andaj sugjeroj ata duhet lexojnë aq shumë, duhet kërkojnë në çdo germ kënaqësi në lexim, sepse vetëm nëpërmjet leximit ato do arrijnë atë sigurinë e brendshme, paqësimin e brendshëm dhe për të qenë kontribues në shoqëri. Unë të falenderoj shumë Esmere, ishte kënaqësi që ishte të mëngjes me mua edhe shpresoj të kem sërish në studio, ndoshta atëherë kur edhe ne si shoqëri jemi më përkrahase ndaj zgjedhjeve të çdo individi. Ishte shumë kënaqësi. Ishte kënaqësi dhe për mua.